E futet ajo në sallë me qenë ajo yli mbrëmjes, jo gjithë mysafir që i kanë kushtuar rëndësi. Sa kohë ka qenë fustani më i shpejt që e ke kriju? Historinë që e tregoj gjithmonë është, e kum pasë rastin e ninusës, ka vendosë për shpejti mu martu, dhe i përrësit dy fustana, zi edhe të bardë, dyat në modelet njëjta, njënën e boni për darkën e fejesës, brenda dy dite kishke mu martu edhe përrësit i të bardhen. Ja punova të zi unë perfekt, pas një gabim. Startoj me e bo të bardhen, nuk funksionon. Nuk funksionon. E filloj e qaj. Atë kajt me, nuk e harroj kur njët. Më thonë, kumë najde im pas më në gjazë të provu me realizu veshën edhe nuk funksionoj ke. Se, qasë shkoj ke? Vështë zdil ke fustani? Nuk dil ke fustani. Më thonë, e kumë la me lëtë atë fustani. Mase u qetsova e mora gjithë shka pizarro se startova dhe dull perfekt. Pre që po vjen nusja me marë, s'ka. Pre që po vjen nusja me marë, s'ka. Ka ndodh një patkecim familjen e saj dhe u anullu darsmja. Mas. E filloj me kajtë për s'dyti. Dhe thonë, është fustani që e këm punu në është ta për brenda 2 ore të ri, po që 2 herë këm kajtë për atë fustan, dhe i sa u përfundu. Njëherë që ku me jetë pa gjumë edhe nuk funksionojke, edhe njëherë që së ardhë me marë prej natit, pëse nejtë ata natën me përfundu edhe. O, nuk kom e një natë, stash për ty. Që në të dhe marë një matë fustan? Fustanin e ka marë, e ka bo në një moment tjetër darsmen, po që atë ditë jo. Së pas ke me haru këtë në gjarje, asë një erë. Për njëtë, nuk e arë, për njëtë. A ka pas raste që klienti qoftë figure njohër, apo një nga klientet për nëjë rast tjetër jo vazhgjerime, ka ndodhë diçka në moment fundit, është katru diçka fustani, edhe është dasht me improvizu. Ka raste shumë, po fulli për maherët, se tashtë këto loj gjana nuk është ndodhin, po në nges mjetëve profesionale, po flasë, për vite ma herët, ka ndodhë që të e kuros u djegë fustanin në moment fundit edhe u dash me startu prej filimit. Së më punoj që 18 vjetë edhe po fulli për vitet ma herët, të e kuros e ku më djegë. Unë gjitë hekuri edhe u dash me startu gjithë shka pizarrës. Gjithë shka të pas ka ndodhë, po këto filimet janë shumë pjezeqme. Se më ndi gjithë mon kiqë ka me kujtu. Tjesin mendja dhe është një rukëtem shumë një. Edhe të kalitin, të bojnë ma të forës, bojnë ma të përbalushëm për qëfar dhe situate, më ditë me improvizu, më ditë me kriju diqka. Bojnë hajgare punëtor të pojnë të je veç për emergjenca. Se ku ka punë shto që punohen, që kena kotë mjaftushme, unë nuk punaj, unë veç kërri. Kur vjenaj momenti i fundit, unë qona tani e jep maksimumin. Jem për emergjenca, si pas punëtorve. Kështu ta pas kam në epitetin. Nuk është që shumica për njerëzve nuk e din, por e kam shumë të rëndësishme edhe ndoshta edhe nëse takohemi kur doherë unë gjithmonë kom e përmend, sepse është në CV-në tënd edhe në emrin tënd, përfshi mande edhe krejt Kosovën edhe sferën e modës, ndihemi krenar që një gjaket fantastike është veshur prej Taigës që e ka punu, prej reperit Taiga. Qysh gjetë Taiga? Tash me rjetët sociale gjithë shka është e letë. Para një vetë para se me vesh Taigën, ku më bashkëpunu me të njëtin stilist për kopertinën e revistës Bazar. Edhe ka pa punën, i ka pëlqy, edhe më shenën të thëtë, e kam një emër të njohër që jena të bashkëpunu për një kopertin të radhës, thëtë është mashkëll edhe adën me bashkëpunu. Edhe në të dashë mi thonë jo përshka këqone për me shkuj nuk punoj, kërë ka dërgu e amnin, thash okej në regull, thash... Për pak u ka pon të i thonë jo Taigës. Që që këmë thonë jo Beyoncé-s, për shembol, para shumë vite. Pse? Në momentin kërë ka shenu Zerina, është stilistja personale e Beyoncé-s, nuk këmë qenë është ta në formën e duhur me bashkëpunu me Beyoncé-n. Shtu që... I këmë thonë në një moment tjetër, kështu që momenti tjetër ka qenë për dizajnera tjerë në Kosovë me shkëllqy. Se se? A, nejtët mirë. Sistem, aj, më gjerë me tona i normal. Me kësa je normal. Që shi thët njeri Beyoncé-t jo për me vesh?
sa më po. I ke rapi shman? Jo, nuk i kumë rapi shman se... Vjen një moment tjetër, ndoshta. Unë them që gjithë shka që është e përcaktume për ty, ki me kalu ti. Gjithë shka që nuk është e përcaktume për ty, nuk ka shansë me e marë. Kështu që aje nuk ka qenë përcaktimi, kështu që... Ska të keqe kur gjë, sukses të gjithë tjerve që bashkëpunojnë dhe vazhdojnë me punu. Okej, okay. Jemi në minutat e fundit edhe se ndoshta mendova që po pështojmë let. E di që let s'ka këtër kumë qështë që. Por kemi me puni, do të marri mendime prej teje. Do të marri mendime prej teje për disa prej figurave të njohura të skenës shqiptare. Me qenë se falem edhe prej disa prej tyre, me shumicën edhe... Ma komforte. Me shumicën edhe ke bashkëpunu, me disa ju. Do shohim disa fotografi, disa personazheve, edhe du të më tregosh sinqeresht, sinqeresht se çka mendon për dukjen e tyre. Elvana Gjata. Fillimisht, do të me pas parasysh që opinioni jam nuk është e përfaqëson opinionin e përgjithshëm. Është thjesht i bazuar në shijet e tua personale. Mia personale, kështu që nuk ka të keqe kur gjë nëse të pëlqen nëse nuk të pëlqen dikush. Është thjesht çështje shije dhe jo opinion që të përfaqëson opinionin e gjerë. Elvana gjithmonë ka pas prezantime të mira. E ka di që ka dëmë prej vetës, a gjithmonë ka shkëllqy. Pa marë parasysh që Elvana vishet me emrin e një prej kolegëve tonë në industrit modës që njihët që sa ku, po gjithmonë shkëllqenë dhe duket bukur. Okej. Okay. Dafina Zëqiri, po të ja tjetër. Së është Dafina, kjo dhurata. Okej, dhurata dora, hajde. Dhurata... Se jë busit njëta, më falë. Dhurata, ka raste kur duket bukur, ka raste kur edhe jo. Si gjithkush prej neve që në momente caktume shkëlqejmë, në momente caktume jo. Sa i përket kësaj fotos, këtu nuk është që më pëlqen që shduket, po në disa prej rasteve dhurata duket bukur, po jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Po nisna prej shijes të e në personale. Gjithmonë, si pas mendimet personal, festimet, hajde. Dafina. Kjo ko ka Dafina. Është shumë interesant që ashtja Dafinës. Dafina dhe kur veshja nuk është e realizume, në është ta në njërën ma perfekte të mëndshme, ose nuk është cilësia ma e mirë, Dafina ja jep një nuri, nuk e di pse, Dafina din me nëzirë veshjem, pa. Unë thëmë që të disa persona me pas veshja goj me folë, dhe më thonë ajo kanë vazhdimesh kush e ka veshë, po të Dafina është e kundërta. Dafina e nëzirë gjithmonë pa dhe ma keqem. Sa koroste që Dafina është veshë me dishka jo kualitative, në i material jutë? Jo një rast, po ma shumë se një raste, kur e shef që është që në realizimit është... Lë për të dëshiruar. Jo për dëshirume, po është në nivelin është da filestare, po që Dafina din me prezentu edhe me nëzirë. Pa edhe anën negativet veshjes. Oke, hajde shpejtë edhe me fatët e tjera që e kemi në rend. Era. Era. Mos me qenë era, si artiste, më thonë veshjet e saj janë gjithmonë. Ajo fjalla që thele për dëshiru me, po asë për dëshiru jo, kështu që... Pse, që ka shkon me irën, me vishet e saj, si pas të je? Në gjyra asë për të pëlqen, kështu bëllë bukur pas ka dakë. Bukur, po... Nuk po muna me shprej fjallën adekuate, kështu që... Oke, hajde next, shpejtë se jemi krejtë në fund, edhe fotën e fundit. Inca. Gëzuar. Vulgariteti ti për të më pengën, kështu që nuk isha dasht asë me komentu. Oke, përfundojmë këtu me Encën. Enca, mos u bën kaq vulgare për thot festime. A është që shijesh, kështu që... Sigurisht, normal. Edhe hajde na lanë edhe tajnën, mirë. Tajna, më i kësha thonë urgentesh me ndërru. Urgentesh me ndërru. Munët më duk ma reshë sësa që din me u duk tajna. Të më thonë, e përdor atë fjallën që s'mujta mu shprejt e era, unë kunder përgjigja në njërën e tjetët. Për artiste që është tajna, munët më duk ma reshë sësa që duket.
Ok, shpresoj që ta marrin për të mirë edhe si këshill. Po ka mirë. Mos e dëna tajna. Është shumë gati. Faleminderit shumë shumë shumë. Faleminderit. Ishim me Festemi Sufen.